Zipi në pyllin magjik. Mbyllni sytë dhe ejani me Zipi në një botë plot magji. Një mëngjes i bukur, me diell dhe cicërima zogj. Zipi mbathi këpucët shumë ngjyrësha, mori çantën me yll dhe u nis drejt pyllit pranë shtëpisë. Por ky nuk ishte një pyll i zakonshëm. Teksa ecte mbi barin e gjelbër, dëgjoi një zë të hollë. Më ndihmo. Një flutër e vogël, e ngatruar mes barishteve. Po kërkonte ndihmë pa pushim. Zipi u afrua, buzëqeshi dhe çliroi me shumë kujdes. Faleminderit, Tha flutura e gëzuar. merr këtë gjethe. Tha flutura. Do të ndryshoj rrugën tënde. Zipi e mori me kujdes. Ajo lëshon të dritë si një yll i vogël. Zipi vazhdoi aventurën e tij në pyllin magjik, duke hedhur hapat e tij të vegjël me kujdes. Më thellë në pyll, një dru i madh dhe i urtë e priti me buzëqeshje. Mirë se erdhe, Zipi. Tha druri. Vetëm fëmijët që bëjnë mirë mund të dëgjojnë zërin tim. Zipi u mahnit, por ndjeu grotësi në zemër. Me udhëzimet e drurit, Zipi vazhdoi rrugën e tij drejt thellësisë së pyllit. Pas një dege, pa një gur të rëmbullak që vezullante. E preku me dorë dhe drita shpërtheu butësisht përreth. Çdo vepër e mirë ndryshon botën. Përshpëriti zëri i drurit. Zipi u kthye në rrugën me gjethen magjike në dorë, guri në çantë dhe buzëqeshje në zemër. Pylli ishte magjik, por edhe unë isha pjesë e magjisë. Faleminderit që ishit me Zipin në këtë aventurë. Derisa të vi pralla tjetër, ëndra të ëmbla yje mbi astëk dhe shumë dashuri në çdo zemër të vogël. Zipi's World, me aventura të ndryshme për fëmijë,